zani ebem bu kurs dominare ti lazem arsot skane voi parfalie bali I ademit per secde ubo elhamdulillah sot eshte gjuma bali I ademit per secde ubo Sadash te juman, zemra e gjall, thot falemim derit, salavatet tona, I shkojn pejgamberit, zemra e gjall, për takim djen mal, pas e gjde mos mbet, në tokas një val.